anashim e zemër bio e janë në fshat, në doni qetësi e dashni, e janë në fshat. Por do t'ju lutesha gjithë se cilit për jushtë, mos vi me një makinë të vogël, por t'vi me një foristradë, sepse fshatrat, sidomos ato fshatrat që nuk janë në akset rrugor kryesor, nuk shkon dot makina. Nuk shkon dot makina. E atje ku nuk shkon makina, nuk shkon asgjë, nuk shkon as jeta. Fshatrat, sidomos ata të strukurit, nuk kanë rrugë. Rrugë si arterje gjaku që ushqejnë dhe japin jetë. Jepin i ujë dhe rrugë fshatit dhe i keni dhënë zhvillim. S'kërkojmë asgjë tjetër. Ujë dhe rrugë. Unë kam ardhur këtu që të tregoj pse jo Gertën. Por kam ardhur këtu të sjell dhe Kristinën. Kristina është një bashkëshatare e imja. Besoj që gjithë se cili për jush, sidomos ata që janë fshatare, kanë nga një Kristinë në fshat. Ajo ka rrudha fisnike të përzhitura nga dielli, duar të qara të ashpra si brusketat e restoranteve në qendrat urbane, sy të qeshur e të ëmbël ka Kristina, ngrihet para diellit e ulet shumë pas tij. Ngrihet në mëngjes, mjel lopën, qel pulat, pastron vathin, ngrihet dhe qënë fëmijet në shkollë, ndoshta me fugonin që nuk vjen kurrë ajo i për cjell në këmbë, shet qumshtin në shishet e Coca-Colës të lara me kujdes, sepse ky është fshati, shet ato 20 kokra vez, 3-4 kile rush, domate, jeshile, në ato që kam betur nga kopshti mbjell me lakrat zeza dhe presh, që ti ketë si rezervë për dimër, shet ashtu Kristina ullur në rrugë. Dhe po t'i thoni Kristinës ju se qëfar do t'i Kristinë të t'jap shteti ty, ajo me shumë modesti do të thotë, unë dua ujë dhe rrugë. Se ka dignitet Kristina, nuk kërkon asgjë tjetër shtetit të saj veç se ujë dhe rrugë. E unë do t'i shtoja kërkesave të Kristinës, ujë, rrugë, shkolla. Ujë, rrugë, shkolla dhe qendra shëndetësore efikase. Ujë, rrugë, shkolla, qëndra shëndetësore e miqë e shokë. E nëse ju e pyesni përsëri Kristinën, Kristinë po ti këtë do të votoje? Kristina thotë, unë do të votoja të që më sjell rrugën. Por Kristina e shkretë që kur ishte bi, femini atje në fshatin e tjatit, e deri sot që është grua, në fshatin e të shoqit, Kristina votoi e rivotoi ata që rrugën nuk ja sollën kur. Kjo është Kristina ime. Kjo është fshatarja ime. E nëse do të pyesni ju se ku është burri Kristinës, ai ka punuar ca kohë në kantieret e rilindjes urbane, por presim që fshati të rilind, atë presim ne. Kur fshatari t'i kthehet fshatit të ti, atëherë politika ka bërë diçka madhështore për fshatin. Nuk është një proces i lehtë dhe i shpejtë, por dhe ne nuk shkojmë as sekundi, do t'jemi këtu, duke ndihmuar fshatin dhe Shqipërinë. Ka plot vështirësi fshati e Shqipëria, po kush thot se ky vend nuk bëhet kurr, e vret fshatin dhe Shqipërinë, na vret ne një herë. Ky vend do të bëhet se i ka të gjitha mundësitë për të bërë dhe ne jemi këtu. Ky vend ka nevojë për punëtorë që kanë pak llafe e shumë punë. Të fortë e optimistë se kush mbjell e mbarështon si që bëjmë ne në fshat e ka forcën e optimizmi në çdo punë të tij. Askush nuk mbjell nëse nuk e di se do të korë e askush nuk rritë nuk mbarështon nëse e di që nuk do të rritë skecat e vegjël. Duke u bazuar në eksperiencën time personale, modeste, para jush, ju them që fshati nuk ka politik, fshati nuk një parti, nuk një pozit as opozit. Fshati, ne atje në fshat, punojmë me dorën e djathët, me këmën e djathët, zemra në re majtas, trurin e kemi në qëndër, e nëse duam të bëjmë mirë atë që duam të bëjmë, e nëse ky parlament do të bëj mirë atë për të cilin është zgjedhur të bëj, duhet që secili prej këtyre organeve të bëj funksionin
cheaper cat. Me had to praise him. Un ne kërkojmë bashkëpunim dhe mirë kuptim. Politika agrare blektorale specifike, fakshurte e fatgjata, ujë vaditës dhe ujë pirës, kredit buta, moderim të çmimit punimit të tokës dhe të farnave, subvencione mbështetje, por kërkojmë dhe informacion. Atje ku nuk shkon rruga, informacioni ka shumë të vështirë të shkoj. Kërkojmë mbështetje dhe thjeshtësi. Ja ku jemi, çfarë duhet të bëjmë ne nga fshati? Çfarë duhet të bëjmë ne për të pasur politika rurale me impakt real pozitiv? Çfarë na duhet të bëjmë ne që të jemi shembull i turizmit, kulturës rurale në rajon për edhe më gjërë? Çfarë duhet të bëjmë ne që ta ndihmojmë vendin ton biologjikisht europian të bëhet politikisht europian? Ja ku jemi.